Libri i Psalmeve. Psalmi 31. Lumë ata të cilve ju falën pa udhësit, edhe ata të cilve mëkatet ju zbuluan. Lumë ai njëri të cilit Zoti nuk do t'ja marë parasysh mëkatin, dhe në shpirtin e të cilit nuk ka dinakëri. Se heshta, eshtrat e mi u vjetruan, nga që thërisja gjithë ditën, se ditë e natë, dora jo të rëndoj mbi mua në rrugën e vuajtje dhe u ktheva. Se gjëmbi mungul, pa udhësin time e njoha, dhe nuk e fshea mëkatin tim. Se thash, do t'ja rëfej pa udhësin tim e Zotit, dhe ti e fale pa besin e zemërsime. Çdo i drejt për këtë do t'falet në kohën e përshtatshme. Madje, edhe ujrat e shumë të përmbytjes nuk do t'i afrohen. Ti e streha ime dhe nga zëllimi im në kohën që më pushton i dërimi. Shpëtom nga ata që më kanë rrethuar. Do të bëj të mençëm dhe do të tregoj rrugën në të cilën duhet të ecësh, dhe sytë e mi do t'i kem mbi ty. Mos u bëni si kal dhe si mushk, që s'kan mend. Me gojës e me fre do të frenosh nofullat e tyre, që ty do të mos afrohen. Të shumë t'janë fishkujt për mëkatarin, por atë që shpreson tek Zoti, për dëllimi do t'a rrethoj. Në Zotin të freuni, dhe nga zëllohuni o të drejt, edhe mburuni të gjithë ju o zemër drejt. Lavdiatit, e birit dhe shpirtit të shenjt, tani e për herë e në jetë jetëve. Amin. Psalmi 32. Në Zotin nga zëllohuni o të drejt. Lavdërimi ju ka hije njerëzve të drejt. Lavdëroni Zotin me kitar, psalini ati me psaltir me 10 tela. Këndojni ati këngë të re, psalini ati si që duhet me brori, se fjale Zotit është drejt dhe gjithë dhe pratit janë bërë me bes. Zotit do lëmosh dhe drejtësi dhe panësi. Toka është plot me mëshirën e Zotit. Qejt u bën me fjallën e Zotit, dhe gjithë ushtria e tyre me frymën e gojës ti. Mblodhi ujrat e detit si një kacek, humnerat në stern i futi. Gjithë toka, leta ketë frikë Zotin, leta dridhen prej ti gjithë banorët e botës. Sa i tha dhe u bën, a i urdëroj dhe undërtuan. Zotit shpërndan dëshira kombesh, mendime popu ish asgjeson, dhe dëshira e Zotit që ndronë për jetë, mendimet e zemrës së tij brez pas brezi. Lum kombi, perëndia e të cilit është Zoti, populli që e zgjodhi për trashëgiminë e vetë. Zoti vështroi nga qielli, gjithë bijt e njerëzve i pa. Nga vendi madhështor ku banon, vëzhgoi gjithë banorët e tokës. Ai që vetë krijoi zemrat e tyre, ai që njeh të gjitha veprat e tyre, mbreti nuk shpëton nga madhësia e fuqisë, dhe gjiganti nuk shpëton nga forca e vetë e madhe. I kotë është kali për shpëtim, se asnjë zot shpëtoi me fuqinë e tij të shumt. Ja, sytë e Zotit janë mbi ata që ja kanë frikën, mbi ata që shpresojnë në mëshirën e tij, që shpirtrat e tyre të shpëtojnë nga vdekja dhe t'i ushejë ata në kohë urie. Shpirti ynë pret Zotin, ai është ndihmësi dhe mbrojtësi ynë. Se me të do të ngazëllohet zemra jonë, dhe se shpresuam në emrin e shenjtërisë të tij. U bëftë o Zot, për dëllimi yt mbi ne, sikur se shpresuam tek ti.
Psalmi 33. Do ta bekoj Zotin në çdo kohë, lavdërimi i ti do t'jetë gjithmonë në gojën time. Me Zotin do të mburet shpirti im, të butët leta dëgjojnë dhe letë gëzohen. Me mua bashkë më adhëroni Zotin dhe së bashku lartë të ngrem emrin e ti. Kërkova Zotin dhe më dëgjoj dhe më shliroj nga gjithë hidhërimet e mia. Ejani te ka edhe ndryqoni, edhe fytyra tuaja mos u tërprofshin. Ky i varfër i thiri dhe Zoti e dëgjoi dhe për gjithë shtrëngimeve të tij e shpëtoi. Angjëlli i Zotit rreth atyre që i tremben vë ushtrin dhe ata do t'i shliroj. Provoni dhe shikoni se Zoti është i mirë. Lum njeriu që beson në të. Kini frikë Zotin gjithë ju shërbëtorët e tij, se asgjë nuk u mungon atyre që frikën ja kanë. Të pasur u varfëruan dhe patën uri, por atyre që kërkojnë Zotin asnjë mirë nuk do të mungojë. E janë një obi i dëgjomëni, frikën e Zotit do t'ju mësoj. Kush është ai njëri që jetën e do dhe dëshiron të shohë ditë të mira? Ruaje gjuhën tënde nga e keqa dhe buzët e tua që të mos thonë të liga. Largo nga e keqa dhe bëjit mirë, paqen kërko dhe atë ndiq. Sytë e Zotit janë mbi të drejtët dhe veshët e ti dëgjojnë lutjen e tyre. Dhe fytyra e Zotit është kundër atyre që bëjnë të këqija, për ta shfarosur kujtimin e tyre nga toka. Të drejtët thirrën, dhe Zoti i dëgjoi dhe i çliroi nga gjithë shtrëngesat e tyre. Zoti është pranë atyre që kanë zemër të thyer dhe shpëton ata me shpirt të përulur. Të shumta janë mundimet e të drejtëve, por Zoti do t'i shpëtojë nga të gjitha. Zoti do të ruaj gjithë eshtrat e tyre. Asnjë prej të cilave nuk do të thyet. Vdekja e mëkatarve është e ligë, dhe ata që urrejnë të drejtin do të dënohen. Zoti do të shpëtojë shpirtrat e shërbëtorëve të vet, dhe gjithë ata që tek ai shpresojnë nuk do të dënohen. Psalmi 34. O Zot, gjykoj ata që bëjnë padrejtësi, luftoj ata që më luftojnë. Merë mburojën dhe armët dhe në ndimin time ngrihu. Nxire heshtën dhe mbyllua rrugën për ndjekësve të mi. Thuaj shpirti tim, unë jam shpëtimi yt. U poshtërofshin dhe u tërpërofshin ata që kërkojnë shpirtin tim. Shpinën kthefshin dhe u tërpërofshin ata që për mua të liga mendojnë. U bëfshin si byk faqe erës dhe ëngjëlli i Zotit do t'i shtrëngoj ata. Rruga e tyre u bëftë errësir dhe tmerr dhe i ndjekte ata ëngjëlli i Zotit. Se mi ngritën fshehta skurthet e tyre, pa faj për të më prishur, kote po shtruan shpirtin tim. Let i ngrit ati kurth pa e ditur dhe kurthi që a i ngriti, atë let kap dhe let bjer vet në këtë kurth. Dhe shpirti im nga zëloftë në Zotin dhe për shpëtimin e ti let të kënaqet. Gjith eshtrat e mi let të thonë, o Zot, kush është i ngjashëm me ty? Ti që shpëton të varfërin nga dora e më të fortëve se ai, dhe të varfërin e nevojtarin nga ata që e grabisin, dëshmitar të paudh, u ngritën kundër meje, dhe më pyesin për gjëra që nuk i dija. Me të këqija më shpaguan në vend të të mirave, dhe shpirtin tim e hidhëruan. Dhe kur ata ishin në shtrëngim, unë vishesha me thesë, mendoja shpirtin tim me agjërim, dhe lutja ime kthehej në gjoksin tim.
si menjë të afërm, si menjë vëlla, timin, si dhe shameta, për ulesha si një që mban zi dhe i brengosur. Kundër meje dëfrenin e së bashku umblodhën. Umblodhën kundër meje e më rahën me kamzhik dhe nuk i kuptoja. U shpërndan dhe nuk u pendua. Më ngacmuan, më tallnin me përbuzje, dhëmbët e tyre kërcëllonin kundër meje. O Zot, deri kur do ta shohësh këtë? Nxire shpirtin tim nga liksitë e tyre, të vetmin tim nga luanët, dhe do të lavdëroj në mbledhjen e madhe, do të himnoj në mes të popullit të shumt. Mos u gëzofshin për mua ata që padrejtisht janë armiqtë e mi, as mos shkelshin syrin ata që morën pa shkak, ndërsa mua më flisnin për paqe, dredhira kur disnin me zemërim, dhe apën gjerësisht gojë kundër meje, than, të lumt, sy tan e pan, e pe o Zot, mos heshtë, o Zot, mos u largon ka unë, ngriu o Zot, dhe vëri veshin gjyqit tim, o Perëndia im, dhe Zoti im, për të më gjykuar. Gjykom o Zot, si pas drejtësisë tënde, o Zot, Perëndia im, dhe bëj që ata të mos gëzohen për mua, që të mos thonë në zemrat e tyre, i lumt shpirtit ton, as të mos thonë, e gëlltitëm atë. U tërprofshin dhe u poshtërofshin të gjithë ata që gëzohen për të këqijat e mia. Le të vishen me marrëzi dhe me turp ata që ngrihen me të madh kundër meje. U ngazëllofshin dhe dëfrefshin ata që duan drejtsinë time, dhe le të thonë gjithmonë, madhëruar qoftë Zoti, ata që duan paqen e shërbëtorit të ti. Dhe gjua ime do të flasë për drejtësinë tënde dhe për lavdërimin tënd tërë ditën. Psalmi 35. Thot i paligji që ka vendosur të më katoj, nuk ka frikë Perëndie para syve të ti, se shtërmbroj çdo gjë për para ti, që pa udhësia e ti të mos bulohet dhe ta urrejnë atë. Fjalët e gojës së ti janë paligjësi e gënjeshtër. Nuk deshit kuptoj të mirën. Paligjësin mendoj në shtratin e vetë, ndoj që çdo rrugë që s'është e mirë. Të keqen se urevi, o Zotë, përdëllimi yt është deri në qell dhe e vërteta jote deri në ret. Drejtësia jote është si malet e Perëndis, humner e madhe janë gjykimet e tua. O Zot, ti ruan njerëz dhe kafsh. O Perëndi, sa i shumtë është përdëllimi yt dhe bijtë e njerëzve shpresojnë në hijen e krave të tu. Do të ngopen me bagëtinë në shtëpisë tënde dhe do t'i uisësh nga lumi i kënaqësisë tënde, se pranë te është burimi i jetës. Në dritën tënde do të shohim dritë. Shtrije për dëllimin tënë tek ata që të njojnë, edhe drejtsin tënde tek ata me zemër të drejtë. Mos arthën për mua këmbë mëndje madhësie dhe dorë më katarësh mos lëvistë. Ati ranë gjithë një ata që punojnë pa udhësin, u dëbuan dhe s'do të munden të qëndrojnë. Dëgjuat leximin nga libri i psalmeve.